Tregtarët e tregut industrial gjatë këtyre ditve po përballen përsëri me probleme, pasi rreshtjet e ditve të fundit kanë bërë që çatia e tregut të pikoj dhe si pasojë malli i tregtarëve të dëmtohet. Ata vetë kanë marrë masa duke mbuluar dyqanet e tyre me plastmas, por kjo nuk është zgjidhje pasi uji përsëri depërton. Për ta ky është një problem serioz që nuk po gjen zgjidhje dhe kërkojnë që të miren masa të menjëherësh me pasi janë taksa pagues të rregullt. Po shumë problem, ose s'është problem. Të rish muluar me plasmas, po ka aplot sa të duash, fukaralëk. Êshtë tepër krize madhe. Po pikon, ik atje poshtë shikoj. Ik filmoj atje poshtë, se që bje jashtë, bje brëna. Së vjen as njërë, jashtë të të pjesë, as të të bëj. Taksat, ja të ki ke varur një për një. Për ato janë të parët e fshatit. Vjen direkt. Të zjen këto pikat, më të iki plasmasi. Kemi probleme, po tani që të bëjmë. Po, pikon. Si a bëni? Si e hedhin plasmas mbi malli. Po malli është dëmtuar? Po, ja, është lagur, shikoj, të lagur e kemi. Shumë problem është se pikona hera, ja, shikoj, aty është. Po malli është dëmtuar? Dëmtohet dhe malli. Ja, shikojeni, pik filmojeni në mes të. Si a bëni tani? Me plasmas. Në tregun industrial të Gjirokastrës ushtrojnë aktivitetin e tyre më shumë se 50 tregtar, ndërkohë sot për shkak të shiut dhe problemit aktual që ai shkakton, disa prej tyre nuk kanë hapur dyqanet e tyre.